Po du me cek një rast. Atje në burg ka njerëz për dënime të ndryshme. Prej komunikacionit, drogave, prostitucionit, dhunimeve, vrasjeve, po burgosën politik nuk ka më, sepse Kosova e ka kry politikën me gjithë. Në burgun e Smrëkonisës ku kam qëndruan, ka qenë një burgosën, i cilit ju ka shkele drejta e tina, përshkak se ministresha e drejtësisë ose ministria e drejtësisë, në një konferencë publike, thëtë se personit s'po du mija për mene emnin, po ajo është anku në Komisionin për mbrojtje e drejta lirivit njerivit në Kuvendin e Kosovës, thëtë se personi me emën e mbi emën ka qenë në një dhomë me Astrid Deharin. Dhe unë jam shku e kom pytë atë personin, të lutëm pashë zotën, a ka mundësi me ma spjegua e koni dhe ma sredarin. Dhe atë që më ka thonë, për thëmë thët drejtë. Unë e kom pasë dhëmën në gjitas, dy dhëmë, një dhëmë nërmjetë sredarit, kur një dhëmë me sredarin si më konë. Dhe Ministrisha e Drejtësisë, rëmë, së s'pja përmanda emnin? Ljoza Laku. Ljoza Lakaj, i komunës Gjakovës, ja, për me në emë, sa i ka dalë, është liru edhe me, tash, është liru me kështë. Ljoza Lakaj, kur s'ka qenë një dhomë Astridarin? Pra s'ka qenë? Kur? Dhe është akuzu se ka qenë një dhomë Astridarin. Sepse për me bo kauzën të besushme, du të me thonë që... Nuk është akuzu, ju ka përmende emë, është për full... është për full. Është për full, se nuk ka pas akuzë në e tijë. Jo, s'ka mujtë që ajo akuzë... Në qëfar të që i ka ndonë? Jo, na po vlasëm për Ministrisë Drejtësisë, na nuk po vlasëm për gjukatat, se ajë gjukatat e kanë mënë pytja, ata s'kanë posë që akuzojnë ato, se përsa ata e kanë ditë kjartë. Po problemi është, kur Ministrisha e Drejtësisë nuk e din me kanë ka shenë një dhëmë, Astrid Deharin, a ka mundësit i kush ma zbiku, qështë e din kush e ka vra? Cële është kërja ndaj ushtu, që apë e bën lidin këtë? Tash, problemi është se Luzi Pozom, kërë ka bua ankesën në Komisionin për mbrojtja dhe drejtave të njerit, faktikisht djali tina, dhe kërë është tentu me omajt mbledhja me thirë ministreshen, jenë qunë kom krejt deputet të LVV-s nuk banë. Sëpse e kanë ditë që ministresha ka rajt. Dhe kjo ka qenë një dishka, plus asajna, i kanë qunë njerës të shpia. I kanë qunë njerës të shpia? Po. Për me u tërhjek. Dhe djali Luzit... I kanë qunë Luzit, i kanë qunë njerës të vendosis, njerës të shpia... Të shpia për me u tërhjek pe ankesës që ka bon komision. Dhe është tërhjek për arsye, djali ti është tërhjek për arsye objektive. Për shfar arsye? Vesh ka shkru për arsye objektive një majlë edhe tërhjek. Po, a i din të... Jo, me se di se s'ko mujtë se tani du Luzit me kështë u liru që atë dërkua dhe s'ko mujtë me di. Po, si të që...